Përshëndetje, unë jam Qaushi, vi nga Tirana dhe dua t'ju prezantoj shkollën time. Unë studioj në Abbey College Cambridge dhe dua t'ju bëj një tur të shkollës. Faleminderit. Kjo është halli i shkollës, këtu bëhen mbledhje të ndryshme në lidhje me akomodimin që jeni. Gjithashtu këtu mund të bëhen sporte të ndryshme si volleyball ose crossfit, badminton dhe shumë sporte të ndryshme që mund të bëhen gjatë fundjavës dhe gjatë ditës së javës. Pra ky hall është shumë i dobishëm për gjithë nxënësit dhe mund të kaloni një kohë shumë të këndshme. Akomodimi im është hera, pra ne kemi 8 akomodime të ndryshme. Dhe sipas akomodimit, unë jam house captain, pra mund t'ju ndihmoj juve për në një problem që keni gjatë shtëpisë, ose nëse ne organizojmë dhe një lojra kundër shtëpive të ndryshme, duhet përpiqemi të fitojmë sa më mundshëm, pra shko hera. Kjo është dhoma e përbashkët, këtu mund qëndroni për kohë të pushimeve, me shokët dhe shoqet, mund të luani shah ose mund të lexoni në një libër, gjithashtu këtu mund të hajni në një patatinë ose të pini në një kola, pra qëndroni të bëni qef ose të relaksoheni. Kjo është menca shkollës, me qenë se unë qëndroj në konvikt, unë këtu mund të haj mëngjesin, drekën dhe darkën. Gjithashtu këtu mund të merrni një kafe, mbas nëse keni një pushim të vogël, mund të merrni një kafe të shpejt, një sanduiç ose një gjë nëse jeni të rritur. Këto janë klubet e shkollës. Unë me që jam tip më shumë sportiv, përpiqem të marr pjesë në të sporteve. Unë jam në klubin e voleyballit, të basketballit, të netballit dhe crossfitit. Nëse ju nuk ju pëlqejnë sportet, ju mund të keni më shumë le të themi lëndë, për shembull biznesin ose politikën, por gjithashtu nëse ju pëlqen muzika ose arti, kemi 50 klube në javë, kështu që mund të bashkoheni në çdo klub që keni qejf. Kjo është një nga klasat e mia të biznesit. Më pëlqen shumë menaxhimi i biznesit dhe mësuesit më ndihmuan shumë për të aplikuar për universitete. Ëndra ime është që të futem në KS School. Është një nga universitetet më të mira për biznes, ka ranking e 4. Dhe ne duhet bëjmë një ese personale për t'i treguar universiteteve si sa të mirë dhe të mundshëm jeni. Ky aplikim ishte shumë i vështirë, por me ndihmën e mësuesve ishte shumë i lehtë. Ky është akomodimi im, quhet Përbek. Nuk është shumë larg nga shkolla, thjesht duhet kaloni një rrugë shumë të shkurtër. Gjithashtu këtu ka një dhomë të përbashkët, siç ishte në shkollë, që mund të qëndroni me shokët dhe me shoqet. Akomodimi këtu është shumë i mirë, gjithashtu keni një kuzhinë dhe mund të gatuani, është shumë i mirë. Siç e thash në fund të pjesës parë, do të flasim për të gjithë ato të reja dhe të rinj të cilët janë të interesuar, sepse janë në fund të klasës 9 apo në fund të gjimnazit dhe janë të interesuar për të ndjekur shkollimin, edukimin e tyre jashtë shtetit. Dhe ku më mirë mund të merren vesh to se sa në një panair të edukimit ku vinë njerëz me të specializuar me eksperjenca jashtë, tu brenda, por dhe ata që ushtrojnë profesionin e tyre jashtë nga universitete shumë të njohura ndërkombëtare. Ndaj Mike Corbett, nëndrejtor i kolegjit të Cambridge-it, është këtu me ne për të folur pikërisht për këtë panair që do të mbahet fundjavën e ardhshme në Tiranë 2 ditë, por edhe në Shkodër 1 ditë, dhe me Elena Kolamin, e cila është menaxhere në Integral
Education Program. Elena, shumë shkurt do doja 2-3 fjali të para për ta shpjeguar më mirë nga ajo që thash unë, pastaj fjala është më njëherë për të rëndësishmin zotin Mike që e kemi këtu dhe për gjithë ata që janë të interesuar. Normalisht për ndjekur studimet e tyre jashtë vendit. Përshëndetje Bjeta, faleminderit për ftesën. Integral në fakt është një kompani ndërkombëtare e cila ofron konsulencë falas për të gjithë interesuarit për studime jashtë vendit. Të gjithë ata që duan të ndjekin universitetet më të mira, shkollat e mesme më të mira, kolegjet apo dhe shkollat verore, patjetër që do të marrin gjithë informacionin që ju duhet dhe konsulencën falas pranë Integral. Pra nga shkollat verore, shkollat e mesme, universitetet. Nëse do që ti ndjekësh shtoja shtetit, mund të marrësh informacionin e duhur tani. Patjetër, edhe gjithçka është tërësisht falas. Integral në fakt është një agjenci, siç e përmenda pak më herët, ndërkombëtare e cila operon tashmë në 7 shtete të ndryshme të Evropës juglindore prej 27 vitesh dhe në Shqipëri jemi prezent prej rreth 8 vitesh. Organizojmë gjithashtu dhe Panairin më të madh të arsimimit jashtë vendit, ku marrin pjesë rreth 40 institucione nga mbar bota, kryesisht Europa juglindore dhe Amerika, dhe organizohet këtë herë për të 7 vit radhazi. Për të 7 vit radhazi në Shqipëri, po zoti Mike është hera e parë që e keni pjesë të Panairit apo ka qenë disa herë i pranishëm? Prej shumë vitesh në fakt. Mike, this is your first time coming to the fair? Yes, it is. I'm very much looking forward to meeting some of the great Albanian students that you have. Në fakt, për Mike-un është hera e parë, për kolegjin e kemi të pranishëm prej shumë vitesh në Panairi. Kur thua Cambridge, po përmend fjalën Cambridge është një emër autoritar, jep një rëndësi shumë të madhe, kush nuk do donte që të shkonte studionte atje, po cila është eksperienca që mund të japësh dhe ajo që për cilën mund vinë të dëgjojnë të rinjt, zoti Corbett? So there's two things they're trying to achieve. The first is ultimately they're trying to get to one of the best universities in the UK, and we very much facilitate that journey for them. So there's the educational side of it. Në fakt, qëllimi kryesor është që ata të shkojnë në universitetet më të mira dhe pikërisht kjo është arsyeja pse duhet të shkojnë të studiojnë në Cambridge dhe të ndjekin këtë rrugë. And then, of course, the other element is, of course, the social side of things. So when they come to Abbey College, Cambridge, they're in an environment with students from all over the world. We have 45 different nationalities represented. So one of your students, one of our Albanian students, could be in a maths class with a 16-year-old child from Uruguay, a 17-year-old from Malaysia, or Colombia, or Vietnam, and China. Po ka që rëndësishme është edhe ana sociale dhe ajo çfarë do të gjejnë në kolegj. Kolegji është një institucion i cili mbledh komësi të ndryshme, fëmijë me komësi të ndryshme nga e gjithë bota, kështu që nëse një student shqiptar do të shkojë të studiojë atje, patjetër që do të bëjë mish nga çdo vend i botës, nga Kolumbia, nga Spanja, nga kudo. E qartë, po juve në këtë program, në këtë Panair dhe mundësi këshillimi për të rinj, nuk është se i orientoni drejt fakulteteve apo universiteteve të caktuar. Ju jepni vetëm këshilla ku duan ata, i dëgjoni, si funksionon? Në fakt, Integral ka mbi 300 institucione të ndryshme arsimore partnere në të gjithë botën. Në momentin e parë, kur një student i interesuar, dhe jo vetëm, por edhe prindrit shpeshherë, janë të interesuar për të studiuar në këto shkolla jashtë vendit, në këto universitete që janë top ranked, patjetër që neve i adresojmë tek ato shkolla, universitete apo shkolla verore apo kolegje, të cilat i përshtaten më së miri asaj çfarë ata janë duke kërkuar. Pra, ne ju japim një gamë të gjerë dhe pastaj është vetë studenti i cili zgjedh ku është më e mira për të, apo nga cili institucion mund të marri ofertën më të mirë. Duke qenë viti 7, mund të bësh një, po themi si ka shkuar kërkesa, përsa i takon dëshirës së të rinjve për të shkuar dhe të studion jashtë? Vazhdimësia e këtij Panairi patjetër ka treguar që ka qenë një sukses që prej vitit të parë. Në çdo vit qithjem më shumë vizitor, po bëhen pjesë e Panairit. Ne krenohemi vitin e kaluar kemi pasur 2000 vizitor në Panair, gjë që tregon që interesi i studentëve shqiptar, po dhe i familjeve shqiptare për arsimimin jashtë vendit, për arsimimin cilësor, vjen gjithnjë duke u rritur. Dhe në Tiranë do të ketë 2 ditë Patjetër. Pastaj Tirana do të dedikohen në fakt 2 ditë, në datat 15 dhe 16 shkurt do të jemi tek Hotel Rogner në Tiranë. Premten dhe të shtunën e ardhshme. Po, e drejt. Ndërkohë që për të gjithë ata që nuk kanë mundësinë të na vizitojnë në këto 2 ditë në Tiranë, do të jemi në Shkodër në datën 17 tek Hotel Grand Europa dhe në Fier në datën 18 tek Hotel Fieri. Natyrisht nuk do të jenë të pranishëm të gjithë institucionet që janë edhe në Tiranë, por
Në Tiranë të themi është mundësia më e madhe, pastaj është Shkodra Fieri. Do të jenë 40 institucione, ndërkohë që përkatësisht në Shkodër dhe në Fier do të jetë një numër më i vogël, por që i gjithë informacioni absolutisht do të jepet po një lloj. Gjithë konsulenca do të jepet po një lloj dhe të gjitha produktet dhe shërbimet tona do të ofrohen po njësoj. Nga këta 40 institucione, sa janë shqiptare dhe sa të huaja? Nuk ka asnjë në fakt shqiptare, janë të gjithë të huaja. Po, vinë një pjesë e konsiderueshme nga Anglia, Spanja, Italia, Kroacia, Amerika e shumë edhe të tjera. Vendet balltike ka një mundësi të madhe zgjedhje. Në këtë eksperiencë që juve keni, zoti Korbët, cilat janë, po themi, universitetet më të kërkuara? The best universities. Universities, yeah. Okay, so the universities are all ranked, and they fall into three categories, really. You have the top 5 universities, and then the universities everyone knows, that's Oxford and Cambridge, of course. Then you have London School of Economics, UCL and Imperial. They're regarded as the top 5. Në fakt, ndarja dhe rankimi i universiteteve në Angli bëhet në forma të ndryshme. Në top 5 në universiteteve më të mira përfshihet UCL, Cambridge, Oxford dhe Imperial Colleges. And then you have what's called the Russell Group of universities. And these are 24 universities, including the top 5, and they're regarded as the best 24 in the UK. And actually last year from Abbey College, Cambridge, more than 50% of our students went to one of the Russell Group universities. And our last 3 Albanian students who've graduated also all went to a Russell Group university. Dhe grupi i dytë më i rëndësishëm në fakt i këtyre universiteteve është Russell Group, ku bën pjesë një mori më e madhe universitetesh, përfshirë dhe këto 5 më të rankuarat, dhe në fakt 3 për studentëve shqiptar të cilët kanë studiuar në Abbey College janë bërë pjesë më pas e grupit të këtyre universiteteve të Russell Group. Domethënë ju keni pasur mundësi, po themi, të dëgjoni për studentë shqiptar, apo dhe ti njihni nga afër studentë shqiptar atje? Absolutely, and they do very well with us. There's 2 types of students. There's the students who it's all about the social life, and then there's the students who just want to come here, learn, lock themselves in the room and revise. But the Albanian students are right in the middle, so they get exactly the right balance of working hard, and they do work very hard, but they throw themselves into college life. Dhe në fakt, mënyra se si bashkëpunojnë dhe se si gjenden studentët shqiptar në jetën studentore është një gjë është shumë e mirë në fakt, ndryshe nga ata që dy grupe, nga ata që bëjnë dhe jetën sociale, nga ata që mbyllen brenda në një dhomë, shqiptarët janë te kjo mesme arte. Duam edhe pak në jetën, pa madhe i përkushtohemi, po. Është e mundur që një familje shqiptare ta mund të përballojë tarifat të universiteteve në Angli? Yes, it is. Yes, there's different means of accessing the college. There's different length of courses. So, of course, there's a 1-year international foundation program, which targets really 17 to 18-year-old students. So they only have the expenses for 1 year. They can choose to live in a host family rather than in the boarding facility. So it becomes a little bit more cost effective. Then there's a 2-year program, the 2-year A-level program, which is the most popular one because that's the one that can get you into the top 5 universities. Në fakt po, është e mundur, sepse kolegji ofron programe të ndryshme që janë të përballueshme në fakt sa i takon shpenzimeve nga familje të ndryshme shqiptare. Nëse duan që shpenzimet të mos jenë shumë të larta apo kostot e shkollës të mos jenë shumë të larta, ato mund të zgjedhin programin 1 vjeçar ose ndryshe njihet viti përgatitor, i cili do t'i mundsojnë pastaj futje në universitetet më të mira, mund të zgjedhin akomodimin në një familje pritsen, sesa në konviktin e shkollës, kështu kostot të jenë më të ulta, por ndërkohë është dhe programi tjetër 2 vjeçar, A-level, i cili është edhe programi më popullor edhe që ofron dhe mundson akses më të lehtë tek top universities. Tani të gjitha këto informacione qofse si të hysh në kontakt me një familje pritse jashtë, të ndjekësh një program 1 vjeçar përgatitor, një program 2 vjeçar, janë informacione që mund të merren në datat e Panairit? Patjetër që mund të merren në datat e Panairit. Të gjithë ata që janë të interesuar për ABDLD Group of Colleges mund të vinë dhe të flasin drejt për drejt me zotin Majk ose me kolegen e zotit Majk, zonjën Lila, e cila do të jetë gjithashtu e pranishme në Panair, apo nëse do duan një informacion më specifik akoma për institucionet e tjera, patjetër që mund vinë ta marrin në Panair. Konsulentët e integral gjithashtu do të jenë në dispozicion të tyre për t'ju dhënë çfarëdo lloj informacioni që ata do të kenë nevojë, qoftë në mënyrën e aplikimit, mbi datat e aplikimit, përgatitjen e dosjes
së aplikimit, asistencën që do ju duhet për vizën studentore, nëse ende janë të pasigurt për karrierën e tyre, do t'ju ofrohet testi centigrade, i cili do të zbuloj kush janë pikat e forta dhe institucionet që ju rekomandohen bazuar në rezultatet e testit, apo dhe vjen edhe njërisi në fakt këtë vit me programin Work and Travel për të gjitha ata studentë të cilët duan të përjetojnë eksperiencën e të jetuarit dhe të punuarit në SHBA. Gjithçka mund të... Po si është kjo eksperiencën e të punuarit dhe të jetuarit në SHBA? Po, është e vërtet, është një program veror në fakt, i përshtatshëm për studentët bachelor të vitit të parë dhe të dytë, të cilët janë të interesuar që periudhën e verës të shkojnë në Amerikë për të punuar dhe për të jetuar njëkohësisht. Të gjitha kriterit me mënyrën e aplikimit edhe çdo informacion tjetër që do t'i duhet e kanë gjithashtu në stendën përkatëse në Panair. Mund të vinë atje. Besoj që pjesëmarrja normalisht është e lirë, pa pagesë në Panair. Çdo gjë është falas, regjistrimet mund t'i bëjnë ose online direkt në faqen e Panairit World Education Fair, mund t'i bëjnë në faqen e Integrali duke na ndjekur ne në rrjetet sociale, ose thjesht mjaftojnë vetëm të paraqiten në Panair dhe patjetër që do të kenë aksesin për të hyrë falas. Nga cila orë në cilën orë mund të vinë? Patjetër, atëherë Panairi do të mbahet në datat 15 nga ora 11 deri në orën 6 pasdite, ndërkohë në ditën e shtunë nga ora 11 deri në orën 4 pasdite. Se të premten një pjesë mund të jenë edhe në shkollë, kështu që duhet mbarojnë ato, po jeni deri në orën 6. Jemi deri në orën 6. Besoj që një pjesë e mirë e të rinjve do flasin direkt me ju, sepse janë brezi që me anglishtën janë shumë mirë, kështu që besoj do kenë mundësi për të komunikuar drejt për drejt me ju. Oh, I find that all the time with students in Albania, that their English level is very, very high, and that's a credit to the Albanian school system here. But yes, so they come and find us. The beauty of the fair is you have that local presence in Integral, our partners in Albania, but then you have a presence from the college itself. So the students can talk locally to somebody, but actually have that direct dialogue with the college that ultimately they'll be attending. Në fakt, patjetër që e kanë mundësinë që të flasin drejt për së drejti me profesuesit e shkollave dhe më konkretisht me profesuesin e BDLD Colleges. Në fakt, zotria e shikon nivelin e anglishtes si një aset shumë të fortë të studentëve shqiptar, gjë që është në fakt verifikuar, nëse mund ta themi në këtë lloj forme edhe në këto vitet e fundit. Dhe e bukura e Panairit është se ndërkohë që mund të flasin patjetër me konsulentët e Integral, drejt për drejtë në gjuhën shqipe, kanë mundësinë që të ndajnë gjithashtu dhe çdo shqetësim apo dyshim të tyre drejt për drejt edhe me profesuesin e shkollës. Edhe pse anglishtja angleze në fakt është ka një theks pak më të vështirë, se sa ajo ndoshta amerikane që për shkak të këngëve dhe gjithë çfarë ndiqet në rrjetet sociale është pak më popullore. Kjo është një problem për të rinj kur të vinë atje? Cili është niveli anglishtes, po themi që duhem nëpërmjet testit të jetë i verifikuar? No, they have the basic level of English that's required to survive and prosper in the UK. And you have to remember, they're coming into an international environment where actually their English levels are probably as good as, if not better, than a vast majority of their classmates. So they already have a head start in their level of English when they arrive at the college. Në fakt, niveli anglishtes që duhet për të pranuar në kolegj është një nivel, po themi, mesatar i gjuhës. Megjithatë, eksperienca ka treguar që studentët shqiptar ja kanë dalë mban që gjuha të mos jetë një problem për ta dhe madje shpeshherë kanë pasur edhe një nivel më të lartë se sa shokët e tyre të klasës. Megjithatë, unë te kjo pjesë do doja në fakt të shpjegoj edhe diçka, nuk është absolutisht asnjë problem për familjet shqiptare apo për studentët shqiptar që të vinë të flasin drejt për drejt me përfaqësuesit e këtyre shkollave, sepse në krah të çdo përfaqësuesi do të jetë gjithashtu dhe një përkthyes i cili do të përkthejë nga anglishtja në shqip dhe vice versa për të gjithë ata që nuk munden. E qartë, nuk është që duhet ndihesh ta kesh pengesë, unë nuk kuptoj, kështu sepse ka dhe shqiptar, ka dhe tuaj, kjo është një mundësi më tepër për ata që duan dhe të hyjnë në këtë komunikim direkt. Kryesisht për prindrit në fakt, të cilët janë më komod nëse flasin në shqip apo nëse dikush përkthen për ta. Për ta kuptuar të gjithën. Ndonjë informacion tjetër që nuk e kemi thënë, lidhur me programet, çfarë do të thuhet të premten, të shtunën, por edhe ditët e tjera në Shkodër dhe në Fier? Patjetër, në fakt, ashtu sikurse shprehimisht u tha pak më herët, patjetër që do të kenë mundësinë e aksesimit të gjithë informacionet që ju duhet përpara aplikimeve në Panair, do të kenë gjithashtu mundësinë të regjistrohen dhe të kenë skonto për testet të ndryshme që do të zhvillohen gjatë Panairit, do të kenë mundësi
mundësi të testojnë nivelin e tyre të gjuhës, do të kenë mundësi të bëjnë testime direkte, paraprake, për pranime në kolegje, në shkolla apo universitete. Patjetër që konsulentët e integral ritheksoj do t'jenë aty dhe rreth çdo pyetje apo procedure që ndoshta do duan ta nisin që në Panair, patjetër që është tërësisht e mundur. E qartë, kam një kuriozitet, nga 7 vite eksperiencë, mund të bëni një rezume lidhur me atë se çfarë degësh kërkohen më së shumti? Ose cilët janë në radhë parë universitetet, vendet, shtetet cilët i përkasin dhe degët që ata kërkojnë më së shumti? Në fakt ne kemi, duke pasur rreth 8 vite eksperiencë në fakt në Shqipëri, 7 vite tashmë me Panairin dhe 27 vite në total në për gjithë degët tona ku neve operojmë, më falni. Kemi kemi arritur në rezultatin që studentët kanë kërkesa të shumta, shkojnë në institucione të ndryshme në gjithë botën, megjithatë fokusi kryesor për nga cilësia e arsimimit mbetet gjithmonë Anglia. Pa përjashtuar Amerikën, por Anglia është një ndër top destinacionet. The main destination, destinacioni kryesor mbetet Anglia. Yeah, very much so. The UK has that legacy and that history of providing probably the best education in the world. Por I keni dhe politikat për të marrë vizë dhe për të ardhur për të studiuar atje dhe shumë më të vështira. Also, the visa procedure is also very hard for the UK system about the Albanian students. It is, but because we're part of a bigger group, so as Cambridge, Manchester and London, we do so many visa applications that we have a dedicated visa centre, an international admissions centre, and they take care of the entire visa process with the students and their families and agents like Integral. Pavarësisht se procedura e marrjes së vizës studentore është në të vërtetë një angari, po themi, më vete, dhe gjithashtu është dhe një procedurë në thelbe vështirë. Shkolla, duke qenë se ka në fokus studentët internacional, ka dhe një zyrë administrimi të vizave studentore, kështu që përpara aplikimit, patjetër që I gjithë dokumentacioni do të kaloj përmes kësaj zyre, njëkohësisht dhe përmes zyrës së integral, përpara se të procedohet me aplikimin final. Dhe për ta përfunduar, cilët janë shtetet e tjera dhe degët e preferuara, se mbetëm tek Anglia, destinacioni kryesor, pastaj? Okej, ne kemi shumë universitete, gjimnaze, kolegje dhe shkolla verore partnere në Itali, në Greqi, në Sloveni, në vendet balltike, në Angli, sikur se tham, në Amerikë, në Gjermani, në Austri dhe shumë vendet e tjera. Universitetet ndoshta më të mira ose universitetet të cilët studentët shqiptar kanë preferuar të shkojnë, mund të përmendim Richmond University, Coventry University, universitetet ndryshme në Holland, të Haga, The Hague University of Applied Sciences, Universiteti Katolikas në Itali. Dhe degët që kërkojnë më së shumti? Pjesa dërmuese kërkojnë degët e mjekësisë, të biokimisë, të drejtësisë, të ekonomisë. Në fakt ka dhe preferenca lidhur ndoshta me median, marketingun, por që fokusi kryesor janë gjithmonë të degët më të rëndësishme. Dhe duke qenë se studentët shqiptarë në përgjithësi kanë rezultate shumë të mira, kanë pasur gjithmonë shansin që të regjistrohen aty ku dëshirojnë. Thirrja e fundit, datat, ora dhe vendi, ku mund vinë? Ne në fakt mirëpresim të gjithë të interesuarit, studentët dhe familjet shqiptare të na bashkohen në Panairin që organizojmë në Tiranë në datat 15 dhe 16 shkurt nga ora 11 deri në orën 6 pasdite dhe në Shkodër dhe në Fier përkatësisht në datat 17 dhe 18 në orën 5 pasdite. Në orën 5 pasdite. Do doja një thirrje dhe prej jush, zoti Korbët, dhe le të jetë në anglisht thirrja juaj për gjithë ata të rinj që normalisht ju kuptojnë direkt. Come to the fair, speak with Elena and my colleagues at the fair, come and talk to us. Even if coming to the UK isn't your number one objective, come and talk to us, find out what it's about and keep working hard at school. Faleminderit, domethënë, atëherë hajdeni edhe nëse nuk është objektivi juaj kryesor, po hajdeni sikur edhe thjesht për të komunikuar dhe për të kuptuar më tepër dhe le ta kemi këtë bashkëbisedim me njëri tjetrin. Unë ju falenderoj për këtë prezencë tuaj dhe për një shkollim sa më të mirë të rinjve shqiptar. Një mundësi është kjo. Do të kalojmë publicitet sepse kemi një plan këtë të shtunë shumë afër Tiranës, dajti në fest.